për drejtë shkojmë live tani me këshillin e Europian të integrimit. Po dhe ndaj qëtëtarve shqiptarë që ne mos bëjmë maksimumin e mos jemi aty ku duhet. Unë me shqicim konstatova se vlerësimi për grupin e par dhe klasterin e par është i njëjtë me atët të një viti më par. I njëjtë edhe me atët të dy viteve më par. Kam kërkuar nga kjo sali ashtë kësaj sali që qeveria shqiptarët punon pavarësisht një data, duke ditur që do të arrinim këtu. Dhe unë mendoj që atëherë kur ne gjdoj gjë duhet a kishim vendosur në funksion të këti procesi nuk e bëmë. Për mua është qëtësu fakti ashtu si të në raport që qeveria shqiptare nuk e ka akoma treguar reguar vullnetin e plot politik. Ndo shta vullneti është atje, po vullneti tregohet me hapa konkrete, me masa, me reforma konkrete. Korupcioni mbetet një fush me shqecim serios. Rritja e numrit dënimeve e përfundimtare të zyrtarve të nivellit lartë mbetet një prioritet i rëndësishëm, për trajtuar mëtej kulturën e mos ndëshkimit. Raporti thekson se duhet një vullnet më i madh politik dhe vëndukje se si gjyqësori po përpichet të intimidohet një farë mënyre. Korupcion i nivelit të lartë dhe politik duhet trajtojt në mënyra më vendimtare pas i vazhdojnë shenjat konflikteve të fortat, interesave publike me ato private. Duhet përsëri një vullnet më i madhë politik, një strukturi më i fort, resurset e dura dhe aftësit për të shkuar tek nivelli i mjaftu e shmëris. Dhe ky këshil komtar pikërish këtë duhet diskutoj, ashtu si shdiskutua mjavën e kaluar. Kush janë nevoja të institucioneve të reja drejtsis? Kush janë nevoja të institucioneve të luftës ndaj korupcionit? qëfar duhet bëjmë ne për t'i vendosur ato me një herë në dispozicion. Javë më parë një ankete o e të dësë renditi se një nga shkajqet madhore për largimin e qytetarve, shqiptar, e, e qytetarve nga rajoni ishte korupcione. E unë besoj që nuk ka shqiptar në këtë salë e ashtë saj salë që i kam bjullur sytë e nuk po i shikon mira shqiptarë që po largohen. Fatë kësish sot kë korupcion nuk është më korupcion banaqesh, që luftohet me shërbime online të cilat unë i përshëndes nga mëgjesin dark, me më gjithë kam dushime për aksesin që kanë qytetarët në këto shërbime. Por, sot kemi një korupcion politik, një korupcion me ligje, një korupcion që ka kapur nivellet më të larta, qoftëve të partive politike e të parlamentit. Unë besoj që kjo është një smundje që ka nevoj të ndërhyet me njëherë të regulohet me njëherë. Krimi organizuar vazhdo në të mbede një problem për Shqiprin, i cili eksportohet në rajon, në vëndet e bëhes e nderin Amerikën Latine, po të depërton një kosisht dhe njëtën ekonomike e financiare të vëndit. Unë duhet përshëndes marveshen me Europolin, ashtu si që drejt shprehet dhe në progres raport, një, një kërkes për konferencen e parë në dërqe veritare, por kjo nuk është një aftushme. Fatkejsisht, për pos problematikës e krimit organizuar dhe të korupcionit, janë dy problemet të cilat ne kemi tre vite që flasim. Problemi i pashaportave të por një dhe ligja amnistis fiskale. Shqipëria duhet të përmbahet nga zhvillimi një skemet të nënshtetsis të investitorve pasi do të përbëm një rezik për sigurin, për pastrimin e parave, për evazionin fiskal. Por nga nga tjetër, shp raporti shprehet se miratimi një amnistie tatimore dhe penale kundër këshillave të bëhes mund të rezikoj për parimin në këtë fush. Në lidhje me gjyqësore, me gjithse njëhen, arritjet e realizuar e si rezultat dhe në kuadrët reformës në drejtësi, për sëri kemi procedurat gjata dhe një numër të madhë të qështjeve të mbetura që vazhdojnë të ndikojnë negativisht në efikasitetin e sistemi gjyshësorë. Unë jam enda duke pritur rezultate, gjithë një e më konkrete pasi e kam të qarë që pandë shkuash mëria është një nga arsyet kryesore, sepse sot ka munges shpresë e ndërtërinjë e ndërqytetarë. Drejtësia sot e ka detyrimin që të shkputet politikisht nga pushteti ekzekutiv, si kundër ka dhe detyrën të dëshmoj pavarësin e saj e mbi të gjitha guzimin për të prekur aty ku duhet dhe aty ku pushteti është me i fort. Nuk duhet bëj moralizma vë po duhet përmënd një shëmbull konkret. Mua bjen keq që ndërsta ledzoj e emrat e propozuar për disa nga institucionet më të lartë të drejtsis, vura re emrat e personave që kanë shkruet reformën drejtësi. Imaginoni pak si kur parlamentit të mblidhet, miratoj ligjë ose të ndërtoj institucione ku të emërohen po vetë deputetet. Pra si kur qëlimi dhe synimi përfundimtari, gjithsa reformet këtë qënë vendosja në krye të shdoj institucioni i atyre që kanë shkrua reformën. A mos votuam një reform drejtësi për të shëmbur korporatizmin e disa emrave e për të bërë atë korporatizm disa emrave tjerë? Unë nuk besoj që ka qënë këtë qëlimi parlamentit. Për fatë keqë sot kemi një institucion e kërë një kullë qëndrore, kontroli, ku kemi një sëra gjenshësisht të cilët i kemi denoncuar her pas herë, të cilët kanë cënuar të, të drejtën informacionit, koordinimin e fondeve, po një kosisht edhe aksesin që kanë media tek informacioni publikë. Askush nuk i ka haruar internimet e gazetarve, rehabilitimet e atyre që kujtojnë kodë, bët pa dëshirushme, apo dhe kështjel në Kafkës, për ato që kanë qefta citojnë Kafkën. Të gjitha këto janë shqecimet të cilat gjenë reflektime dhe në raport. Ndërkoj që flasim, para pak javësh në konferencë në kretarve u diskutua një kosisht dhe dekreti i presidentit për ligjin antë shpifja, një ligj që unë gjykoj që nuk duhet këtë vënd në parlamentin shqiptar për të diskutuar. Ironikisht, sa më shumë që përqëndrojët pushteti, a më pak ligje kalojnë që e përafrojnë Shqipërinë me bëhen. Vetëm nëndë ligje gjatë vitit të fundit. Unë besoj që është dhe ty e këti parlamenti e qeverisë shqiptare dhe kujdo që sot është në më politike, meret me politik, trajtojmë edhe dhe qështjet e ekonomisë. Besoj që raporti e shprejh qartë se nuk promovohet konkurenca, meritokracia, se ka mu mundësi më të kufizuara në tregë, e fatë kejësish kjo po ndikon në largimin masiv shqiptarve. Shqipëria gjithë një e më shumë është vlerësuar për fëqinsin e mirë dhe për ravizimin e politikës jashme me partnerës strategjik. E leonit të them këtu pas një kompleks, sot, zonja ministre, zonja gjatshka, që mund përshëndes dhe mbështes plëtsish qëndrimin e Shqipëris në kshilin e sigurimit o këbës si rezolutat e, e propozuara ne mundami për shumë gjëra mes njërë tjetëri. ashtu shtu si që ledzojmë raportin, ne mund të ledzojmë ndryshe qeveria. Por besoj që për qështjet sigurisë komtare, por edhe për qështje të bashkërëndimit dhe të koordinimit politikës jashtë me partnerën strategjik, në duhet jemi bashkë e jemi bashkë. Pa dushim që unë do kisha dashur që qeveria shqiptarët kishtë më shumë përpjekje për Kosovën këshilën e sigurimit. Akoma nuk i kam para to, po ndoshta situata gjo strategjikë është të tilë që fokusin e ka luftë ndaj Ukrajinës, e besoj që kemi akoma konë këtë mandat për të diskutuar këto qështja. Uh, unë besoj që, ashtu si që thotë dhe Qurqili, ato që nuk mësojnë nga historia janë dënuar që të përsërisin në to. E ne këto 8 vite kemi bërë shumë gabime, them kemi se në fakt ka bërë qeveria, po në 30 vite gjithë bashk kemi faj për atë ku ndodhet sot Shqipëria. E që të mos të përsërisim ato, kam këmgullur në mënyrë të her pasershme që procesi skrinik tjetë transparent, tjetë gjithë përfshirës. Në sot jemi këthyër në një banorë thuaj permanent të paradhomës. Shqipëria është kandidatja e përhershme për, për antarësimë dhe besoj që nëzitimi për të hecu për para është një nëzitimi lishëm, jo vetëm i joni, po në rrath pari shqiptarve. Ky proces duhet tjeta i qytetarve cilët nuk kam përset përdoren si bazeni një sondajër e politikat gabuara, po si përfitues të një procesit të cilët ne duhet punojmë. Prandaj, mendoj me që i takon dhe zonjës ambasadore këtu me gjithë sa po e ka filluar këtë mandat të rishtare, si mbajtë se këti portofoli që t'na nështu ne parlamentin e qeverin kur nuk e kemi dëshiren, ose kur nuk e kemi ritmin e duhur për reforma. Unë sot jam në këtë pozicion e nese mund mos jem. Askush nuk është i përherëshëm politik, jemi gjithë përkoshëm. Por besoj që nuk ka lidhje me individet, ka lidhje me institucionet. E unë besoj që qeveria shqiptare duhet a respektoj institucionet e parlamentit dhe duhet a respektoj pozicionin e opozitës. Të dy këto institucionet duhet përfshien në këtë proces. Kjo nuk mund tjetë proces i vetëm njërës palë. Për këtë arsye duke shpresuar që është dhe hera fundit për së dhe njëherë kërkesën time, edhe ndaj Ministre së për uh, krye negociatores, për një raportim më të shpeshtë të në parlament, për të rritur intensitetin e komunikimin me parlamentin, e raportimit me parlamentin. Ndo shta edhe ne mund dim diçka më shumë, mund t'jabim një mendim më shumë, mund përfëshjemi më shumë në këtë proces. Ne duhet heqim dorë nga heshtja si mjetë komunikimi. Do tishtë e udhës dhe dobishme për dyja institucionet tona, për parlamentin, pra ne përfajsojmë këtu, po një kosisht dhe për qeverin, që të kemi një komunikim strategjik për të akthyër këtu një proces të fjesht për qytetarët, për përfitimet që ato kanë. Ndërkohë që shqiptarët duhet kuptojnë se bashkimi Europian dërë tjera është një mundësia artë për të kryer biznes, për të rritur, për të zgjeruar horizontin e mundësit. Shqiptarët duhet kuptojnë se arsimi, diploma, tregu, punësimi, do tjenë mundësi reale ashtu si edhe ky proces do të ketë pengesa e rezistencë, po na takon ne që ta bëjmë atë transparent, që rezistenca për ndryshim të vi veç nga frika e transformimit, e të mos jetë aftësia për të rritur e aftësia për të zgjeruar. Për këtë arsye kemi për detyrë të gjithë që ta ndërtojmë Europën këtu, jo me sondazhe, as me propagandë, as me videoklipe, as me fjalë me fjalime, po me vepra, me akte, me vullnet politik, që derim sot nuk e kemi të reguar, por që duhet të, të regojmë. Unë jam shumë e bindur që procesi integrimit është një shansë jash zakonshëm që qeveria që shqiptare ta përdorë për brengen. Një mundësia jash zakonshme që pasurinë e madhe që kemi humbur në këto vite ta arifitoj ta të arikëthejmë këtu. Që të ndërtojmë një shëqëri ku meritokracia, mobiliteti social, konkurenca tjenë bazat. Ne duhet luftojmë që nismat ligjore, gjdo nism ligjore tjetë më përputhja me frymen, me normen e standartet e bëhesë. Për këtë arsye ka ardhur koha që të gjithë të punojmë ne, e institucionet tona. E ta përdorim këtë raport si një raport pune, si një plan pune, të ndajmë bashkë sqjetësimet e ti kërkojmë ndihmë mbështetje parlamenti jo vetëm për të miratuar ligje, po ti përfshijmë ato që në kryeterrës në këtë proces. Duke shpresuar që mos u zgjata më shumë se ç'duhet, Zoti Balla është sigurisht duke qeshur, se jam e sigur që jam zjatër më shumë se që duhet, por me qënëse do kemi dy përfajsuet qeveris që flasin, besoj që më lejohet, ja kaloj fjallën Zotit Balla për një fjallë shkurëtër për shëndetësën. Shkurët. Um, jam shumë i sigur që teksa zonë ambasadorët gjonden për këtim uh, citim,